Partia Demokratike do t'i bëj publike në momentin e duhur provat për përdorimin e infrastrukturës së forcave të armatosura për trafikun e drogës. Kështu deklaroi në studio e hapur deputeti demokrat Gent Strazimiri, i cili atakoi edhe qëndrimin që pomban ministria Kodheli lidhur me këtë çështje. Ajo nuk dënjon të përgjigjet Komisionit Sigurisë, nuk dënjon të kthejë përgjigjen në seancën e parlamentit. Me sa duket, nuk ka frikë dhe nga prokurori i përgjithshëm dhe nga drejtësia. A keni prova dhe prova janë filmime, dokumente? Po. Kurs kemi qenë jo serioz në akuzat që kemi bërë, ta shikoni ditët në vazhdim. Në studio e hapur u debatua për aktualitetin politik, pa përjashtuar reformën territoriale. Ministri i Shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Ilirian Celibashi tha se pritja për opozitën nuk do të jetë pafund, ende nuk është vendosur nëse do të miratohen këto të njëjtë në parlament ndryshimet e nevojshme që majoranca ta bëje vetë me këtë reformë. Edhe mundet edhe mund mos kaloj këto të njëjtë, është një çështje që është në diskutim dhe në konsultim akoma, por në fund fundit është një pritje që nuk mund të jetë pafund për hir të interesave publike. Pjesë e debatit në studio e hapur ishin dhe akuzat e opozitës për rritjen e kriminalitetit në vend.